Masakra mjedisore me djegjen e plehrave vijojnë në Shqipëri, ndërsa ministrat dhe kryetarët e bashkive luajnë ping-pong me njëri tjetrin duke pasuar përgjegjësit në kurriz dhe në dëm të shqiptarve. Inceneratori i Elbasanit, i cili u ka kushtuar shqiptarve 26 milion euro, vijon të mos funksionojë dhe plehrat vijojnë të digje në mënyrë primitive në përbrigje lumenjsh duke shkaktuar masakrë mjedisore dhe njerëzore. Denoncimi i fundit vjen nga bradasheshin Elbasan, ku plehrat derdhen nga kamionët e kësaj bashkie dhe digjen aty në mënyrë monstruoze, pa më të voglin shqetësim nga ata të cilët vodhen miliona euro për inceneratorin e Elbasanit. Por këtë fakt nuk e shohin as kryetari i bashkisë Gledian Llatja dhe as ministrja e turizmit dhe mjedisit Mirela Kumbaro. Sigurisht, milionat e eurove që janë vjedhur në projektin e inceneratorit e Elbasanit, ua kanë zënë sytë të dyve atyre, madje ju kanë mbyllur edhe gojën edhe veshët. Po inspektorët e mjedisit çfarë pune kanë, zonja Kumbaro? Apo të vendosin gjoba për fshatarët të cilit presin në impem edhe ngrohen në dimër? Po ti zonja ministre, pse nuk maskohesh dhe të dalësh vetë për inspektim, ashtu si që bëre me plazhet në të gjithë Shqipërinë? 26 milion euro janë vjedhur nga taksat e banorve të Bradasheshit, të Elbasanit dhe të gjithë shqiptarve, dhe këta monstra përsëri vijojnë të hedhin e të djegin plehrat në vend depozitime të palishme dhe të djegin në mënyrë primitive, duke i trajtuar shqiptarët si kavje të eksperimenteve të tyre.